Pika pika mbushet pusi. Në fakt, pusi është bërë kjo rrugë, pasi përveç me shi, këto grupa nuk pëmbushen as me zhavor e as me asfalt. Bile kjo si pas banorët të lagjes 8 të Gjilanit, po ndodhë vetëm katër rrugicave për shkaqe politike. Të thuja zë njëri ka shtru, du më thonë, gjithë i ka shtru rrugë në asfalt, kurse në këtu i ka do disa subjekte politike, që i kalon atë për DK, në AK, për më prasysh, vetëm në DK se ka shtru, kurse neve në kalon, katastrofë. Këtë lloj trajtimi po e shohin të qëllimshëm dhe jo të drejtë. Si diskriminim pi vjen kjo, se na si na të i dhonë zarë me lugu me hangër, po kur shtruhet ajo rrugica na thonë, pse mos më shtru kjo knena? Kështu banorët kanë ndjenjë inati për mënyrën se si trajtojnë në kohë fushatë dhe jashtë saj. Por po, vinë po ata, po vinë të shpia, po na luse, po na morën me të mirë, apo dhe një dim, apo dhe një mil, apo dhe një këtu, kur po vinë të ashtë puna me nëj, më na kënonë, që në asfalt, ne kanë kolë të ashtë zemrën. Por Nasir Korça, drejtori shërbime publike në komunën e Gjilanit, për mes telefonit ka thënë se kjo çështje nuk ka lidhje as pak me subjektet politike. Kjo pasi si pas ti, projekti është për të gjitha rrugicat në këtë lagje. E si thot ai, të gjitha janë të kontraktuara, dhe deri me 2020, asnjë rrugë e rrugicë në Gjilan nuk do të mbetet e pa asfaltuar.